Suksesi gjatë vitit të shkuar rikthen në teatrin kombëtar tragjikomedin Familja Tot. Në regjinë Andja Xhungës dhe interpretimit të një kasti të njohur aktorësh. Vepra do të vi për publikun me 8 shfaqjet e fundit. Në vepër trajtohet në nështrimi njëriut, ndaj pushtetit, por edhe sakrifica e një familjeje për djalin e tyre. Familja Tot ka djalin e vetëm në luft. Vizita majorit të ti në shtëpi i dytyron pjestarët e saj të durojnë gjithë sjelljet e ti, po thuaj se të çmendura. Familja Tot është një komedi brillante nga autori hungarez Orkney Istvan. Shfaqja vjen për publikun kryeqytetas në interpretimin e aktorëve të talentuar Bujara Shiriu, Olta Daku, Ndriçim Xhepa, Indrit Çobani, Adelina Muça, Sokol Angjeli, Suela Konjari, Vangel Toçe dhe Xhevahir Zeneli. Kjo vepër ashtu si dhe shumë të tjera ka bërë autorin Istvan Oknej një nga shkrimtarët më të rëndësishëm dhe më të njohur të letërsisë hungareze të gjysmës së dytë të shekullit të 20. Ai njihet ndryshe si mjeshtri i groteskut. Vepra Familja Tot është fituese e çmimit të madh për humorin e zi në 1970 në Francë. Kjo vepër përmban dhe përcjell ndjesi të forta me elemente tragjikomike, duke nxjerrë në pa se sa mund të durojë njeriu për të mos shkelur mbi dinitetin e tij. Shfaqja është mirë pritur edhe në Prishtinë nga publiku nëntorin e vitit të shkuar.